Ndërkohë do të mirëpresim një tjetër këngëtar, I cili sigurisht videoklipet e tij të para mbajnë firmën e televizionit Blue Sky Music. Sonte ka përzgjedhur një kolazh për t'u prezantuar, për t'u paraqitur për audiencën e televizionit Blue Sky Music në Art Center Blue Sky. Me një duar turkitje të fortë, më ndihmoni të ftoj Xhelal Juka. Faleminderit shumë Xhelal për prezencën tuaj. Unë të doja një mendim, një opinion, si ndiheni sonte, mes shumë këngëtarësh, mes shumë artistësh, mes shumë kolegësh? Pa dyshim që është një knasi e madhe të debutosh një skenë të televizionit dinjitos si Blue Sky. Faleminderit. Knasia shtohet kur jeni mes ty në artistave dhe artdashve, gjithnjë më e madhe dhe unë I përshëndes përzemërsisht të gjithë. Faleminderit, shumë faleminderit. Atëherë së pari dëshiroj ta filloj me një melankoni për të gjithë ata të cilët ju mungon liria për pak çaste. Kurse ne që jemi të lirë, lirinë kemi me I gotra kia dhe faleminderit.